Personale, elementare që më kanë najtë gati. Edhe do të vdes edhe nuk ja harroj kurrë n'jetë atij njeri. Tashi edhe në spital ushtarak, si ekip, si kështu më kanë najtë shumë gati, jam kun, si jam shku prej luftën në Kosovë, jam kun edhe ma i privilegjum aty, si pacient ma i privilegjum, më kanë najtë shumë gati. Por, para se me dalë tema tjera, rikthehemi përsëri te lufta e kje një rrëfim interesant, që keni arrit me pështu një loke që fatmirësisht sot është gjallë, në nënë Havë. Po. Kemi qenë Gllogjan gjatë rreshtimit para shtabit, Ramushi, komandant Ramushi po na man fjalë, tha, kemi informacion, tha që janë vra dy njerëz, po gruja e tina i ka met e plagosun në shpi. Edhe kush është vullnetar, që nuk ka qenë diçka me urdhën, po kush është i interesum, ose kush është vullnetar me shku me nxerr, është akt i mirë. Edhe pas fjalimit Ramushit, e kem thirrë togerin, Idriz Balën, edhe e kem bo dert qysh me shku me nxerr. Kemi shku në atë fshat në 12 ora të natës, po ka qenë huna hala dhe nuk guxojshim me hi, se forcat serbe ishin, ajo shpi ishe rrethum pej tri unëve, pej forcat serbe. Kem prit te një shpi edhe një orë aty kem pi qaj, masi o hek hona, edhe kem depërtu për një reke, për me shku me hi në shpi. Kem shku te dera, te dera e oborrit, ka qenë dera e oborrit mshel. Kem shku pak ma nalt, dera kapixhikit, a qysh i thuni ju, e dera pra Llazit, edhe ajo mshel. Edhe kem kthy mi dere, kem qel derën. Jemi afru te dera e shpis, kur jemi afru ka qenë dera mshel. Edhe në krahin e djathtë u ndishin serbë krejt tuj fol. Edhe në krahin e majtë, edhe në nalt, jenë konë, o konë krejt e rrethume, s'di qysh me ta spjegu, në rreth tyne jemi konë i ndishim krejt qa po fol. Kom trokit 2-3 herë, s'e çelke kush derën, po s'guxojsha me trokit madhe, se më ndishin serbët, atëherë kom hek kapuqin e kom qitë në gjomë aty, edhe veç ka bo dera shkrak, E kom qelë derën, jom hi, jemi hi mrena, e kem kontrollu koridorin, dhomat, nuk ka qenë kukush. Jemi hypë në kat dytë, e kem kontrollu dhomat, s'ka qenë kukush. Edhe në ato momente kem fillu me dalë jashta, se e kuptum si s'ko ka kurkush. Edhe gjatë daljes prej jashta, tuj dalë prej jashtë, e ndiju një frymë. E ndiju një frymëmarrje. Thash nalni se dikush është këtu. Edhe jom afru, kur jom afru, shkallë që dalin për kat dytë, nër shkallë, e kum gjetë nënën Havë aty, do me thonë nëna Havë me vjerrin, me babën e burrit. Kishin qenë aty, edhe u afrova, i thash mos fol, jemi vllazën tu, jemi ardh me të nxerrë, thash i thu edhe këtij plakit, se ai plaki kish nis pak me, edhe i thash i thu edhe këtij plakit mos me fol, që jemi ardhë me ju marrë, edhe e kem kap nënën Havë në krah, e kem kap edhe atë plakin, e kem fillu me bo tërhekin, pej aty dikun kanë qenë një 3-4 kilometra që jo duft me bajt me shpinë. Po një rast më vlen me përmend se nuk më kish ra në atë kohë, nëna Havë ka najt 3 ditë aty e plagosë me 2 pluma në krah. Edhe kur e kom marrë qështu e kom qitë në shpinë, era plagë, s'po bëj ka shumë e keqe, 3 ditë që ka najt, unë gjatë tërhekjes e kom tërhek për rek, ma shumë e.